Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i them mirëmëngjes studiuesit dhe drejtorit Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçit. Mirëmëngjes dhe mirëserdhe. Faleminderit që rikthehesh në studio sepse sot është një ditë e veçantë, vjen trupi i Robert Elcit jona dhe po në vendin ku ai dëshiroi dhe la me amanet që të prehet në Alpet Shqiptare në Theth dhe do t'i kryen nderimet e fundit. Po kush ishte Robert Elci më parë? Robert Elci për gjithë ata që nuk e njohin, është një nga albanologët më të shquar shqiptar, le të themi të që nga vitet 80 dhe në vazhdim që ai ka patur një aktivitet shumë të ngjeshur dhe një aktivitet shumë në shumë aspekte historik, filologjik, në fushën e fotografisë, u e bërë të mundur që thesare të ndryshme të kulturës shqiptare, të shpërndara, të mos të pa identifikuar, të krijohen së bashku dhe të bëjnë një mozaik të madh të atij imazhi dhe perceptimi që kam patur të huajt ndaj Shqipërisë, duke filluar që nga viti 1809, le të themi, një vit i cili shënon dhe interesin e madh albanologjik për shkak edhe të veprës së Bajronit në Shqipëri, të shkruar nga Bajronin për rreth shqiptarëve dhe në vazhdimsi. Robert Elci ishte një studius pasionant i cili arriti në thyerjen, le të themi, të viteve 90 të krijojë një individualitet të veçantë në kritikën në letrat shqipe, në kulturën shqiptare, një pikë referimi shumë të fortë për gjithsecilin që dëshironte të njihte më tepër shqiptarët, por edhe për të ndërtuar dhe për të shkruar histori të ndryshme të zhvillimit kulturor të shqiptarëve. Ne kam parasysh historinë e letërsisë shqipe, në të cilën për herë të parë vinin më të detajuar pra autorë që më parë ishin mohuar apo autorë të së shkuar pas edhe një lloj kompleksi, duke bërë të mundur që një njëri i cili duke se ishte vetëm, por që duke sikur ishte një institucion, shpesher të vinte në gardë në mënyrë, le të themi, misore, edhe institucionet e vendit tonë kulturore, artistike, apo dhe historike. Shpesh e thonë me shaka ka bërë më shumë se sa Akademia e Shkencave një njëri i vetëm, pavarësisht se nuk është e vërtet në kuptimin sasior, po ardhur edhe nga një perëndimor është edhe më e rëndësishme. Robert Elci e dashuronte gjuhën shqipe dhe kulturën shqiptare në përgjithësi. Për këtë gjë ai bënte më të mirën e mundshme që të krijonte dhe të arrinte rezultate të drejtpërdrejta në prezantimin e kësaj kulture në botë dhe në Evropë kryesisht. Neve na duhet ta pranojmë që nëpër bibliotekat e Europës, nëpër bibliotekat e nëpër arkivat e ndryshme të muzeumeve, nëpër arkivat e ndryshme të vendeve, ka akoma dokumente të pa eksploruar për shqiptarët. Robert Elci kishte mundësinë që të depërtonte dhe të merrte këto dokumenta, por ajo që e përbën atë si një rast të veçantë krahasuar me gjithë studiosit e tjerë është sepse ai arrinte të krijonte edhe një analizë tërësore të këtyre dokumenteve, duke na bërë të mundur që her pas here të kishim botime shumë cilësore, apo qoftë edhe prezantime të letërsisë shqipe. Mos harojmë për shembull përkthimin e laudës malësisë së Ljer Fishës ose të veprave më të hershme të letërsisë shqipe, të cilat mund të konsiderohen për shijen e publikut tashmë si arkaike, por që Elci kishte kurajon për t'i prezantuar në perëndim si vlera të vërteta të ringjalljes kulturore dhe shpirtërore të shqiptarëve. Ishte kjo një reklam shumë e mirë që ai ja bënte falas Shqipërisë, është shumë interesante, ëh. Për të gjithë ata që e kanë njohur Elcin, e njohin që ai ishte një, le të themi, në thonjza mund të themi një ambasador i Shqipërisë, por nuk ishte nga ata lloj ambasadorësh të Shqipërisë që ka një përgjegjësi shtetërore nga mbrapa dhe detyrohet që të flasë shumë mirë. Elci kur vinte puna për gjërat që nuk i pëlqenin në Shqipëri, për gjërat që nuk dëshironte që ose që i shikonte që nuk ecnin në drejtime të dur, ose për gjëra qoftë edhe në historinë, në kulturën shqiptare, të cilat nuk kishin guximin për të përfaqësuar apo edhe për të shqiptuar ashtu siç duhej, duke u bazuar realiteteve historike, kritikonte, i krahasonte me zhvillimet e popujve të tjerë, sugjeronte, pra në këtë rast mund të them se Elci mundoi të ishte jashtë si një mentor i botës shqiptare. Pra ishte një lloj standardi në të cilin ai kërkonte të ngrinte dhe të arrinte
kultura shqiptare, sepse Elsi si njëri i kulturës besonte fort se përfaqësimi dinjitos në kulturë do të bënte të mundur që ai të arrinte dhe të realizonte edhe Shqipëria të arrinte të realizonte dhe ishte pjesë e familjes evropiane. Me dhe ndante edhe me Kosovën këtë pasion për Shqipën dhe Shqiptarët. Elsi nuk e ndante, do të thënë. Jo, në kuptimin që e përfshinte, pra. Le të themi patjetër, ai përfshinte jo vetëm Kosovën, por dhe Shqiptarët e Marit Zi dhe Shqiptarët. Pra, kudo ku kishte thërmia të botës Shqiptare, Elsi nuk rinte pa studiuar dhe pa vëshkuar. Le të kuptoj se dy vitet e fundit ai arriti të mblidhte material etnografik apo material folklorik zanor, jo vetëm nga Kosova, por edhe nga shqiptarët nga Arbreshët në Itali, por edhe nga Arvanitasit në Greqi. Pra Elsi ishte nuk i njifte kufit që mund të vendosen kufin të administrativ. Ai ishte i dashuruar me botën shqiptare dhe kudo ku ai mendonte se diçka në botën shqiptare ishte duke u rrezikuar ose që duhet të mbledhur për t'u lënë pasardhë ose shkrimet të vjetra të udhëtarëve evropian përreth zhvillimit kulturor të shqiptarëve, ai merrte e rinxirte nga faqja e tij është pikë referimi për të gjithë ata që duan të sigurisht që është një nga pikat referimi, dhe unë besoj që e gjithë veprimtaria e tij, për shembull, ai arriti në momentet e fundit edhe prezantimin që e bëri vjetë në Kosovë, në Malëzi, në Shqipëri, të gjithë diapozitivët e Edith Durhamit, pra udhëtare së njërë Edith Durhamit, dhe cilët fotografit shumë të njohura, shumë të famshme, në fakt që nga arkivi i Muzeut Britanik, në cilat e i ndërtoj një koleksion shumë të bukur fotosh, por në për këto foto kishte një kujtes, një memorje të qyteteve shqiptare, pra një kujtes urbane, pra qytetet cilat kanë patur dhe le të themi një zhvillim ekonomik, por që pas luftrave ballkanike, sidomos qytetet kufitare, në të cilat ram pre hordive të ushtrive shovjenise dhe që u doqën dhe që nuk kishin, pra atje shikon në ato foto Leskovikun, me të gjitha shtëpit karakteristike, të mbajtura shumë mirë, atje arrin të shikosh Përmetin, arrin të shikosh Tepelenën, arrin të shikosh disa qytete tjera, përveç se qendrave të njohura urbane, siç mund të arrin të shikosh Shpatin, pra malsinë e Shpatit, se si banohet, se si ishte, pra Elsi në të vërtetë ishte. Sot shumë kush nuk e di se ku bie, se kjo është më interesante, që ai sjell dhe ngacmon, Ai sjell dhe ngacmon në memorin e njerëzve, ai sjell dhe krahason në memorin e njerëzve, pra rizion memorin kolektive të shqiptareve, jo vetëm në përmjet teksteve të shkruara, por edhe në përmjet fotografisë. Vlen të përmendet që në botën shqiptare, pra një analizë të mirë, për shembull të Dizraelit, të kryeministrit britanik, pra që ishte që vizitoi pashallokun e Janinës 1830, 1832, dhe që ka shkruar edhe një roman për Skënderbeun, The Rise of Iskander, ishte Elsi i cili e risolli në vëmendjen e botës shqiptare, duke na bërë të mundur që të arrijmë dhe të kuptojmë një farë lidhje që vetë Dizraeli kishte me Shqipërinë, duke vizituar në 1830-ën, dhe 50 vjet më vonë, pra kur ishte kryeministër në 1880-ën, bënte të mundur që ta pranonte memorandumin e lidhjes shqiptare dhe të Prizrenit dhe Anglia të ndërhynte, për shumë në Kongresin e Berlinit, pra të mos lejoja i copëzim, jo sepse kishte, le të themi, një interes të jashtëzakonshëm për Shqiptarë, sigurisht që ndiqte edhe interesat e ti geostrategike, Britania, por në një farë mënyre, njëri kishte një lidhje sepse e kishte njohur, dhe kjo na vjen në kujtesë dhe në memorje, erdhi në vitin 1991-1992, erdhi pikërisht nga Elsi në botën shqiptare, ashtu si që aje është hartus i zërave të fjallorve enciklopedik për figurat e të Shqipërisë dhe të Kosovës, figurat të haruara, figurat të cilat ne nuk i kemi, apo i kishim të shpërndarë në përbotimet të ndryshme, atër është Elsi i cili i vendosi në një fjallor të malë dhe rezultoi që sot e kësaj dite, do më tënë, janë një pikë referimi, si që ne nuk mund të adim, për një nga poezit e para në Shqipë, shumë është një poezit kushtuar kafes, nga Muqi Zader, shumë që është një
një poet nga krahinat e Korçës, në cilën Muçi me cilën Elsi jo vetëm që e solli në Shqipëri nga rryma e Betlehemit, por edhe e përktheu në anglisht për treguar edhe atë që ne jemi kafedashës, si do të thënë si popull, sepse në momentin që ka një poezi për kafen, do të thënë tregon që ka rënë të thella të por analizat e Elsit nuk qëndronin vetëm në këtë aspekt. Ai e sillte me zhvillimet e ndryshme ekonomike, politike, kulturore. Në përgjithësi Elsi do t'i mungoj shumë botës shqiptare, do të thënë është ishte një nga miqt më të mirë të Shqipërisë, një nga avokatët mbrojtës më të mirë të saj dhe një njeri i cili patjetër që ka lënë gjurmën e vet në memorin dhe kulturën shqiptare. Unë të falenderoj gjithmonë kënaqësi të të kesh ty në studio për të ndarë mendime të vëra të çmuara, sidomos në këtë rast për figurën e një kanadezi që ishte më shqiptar ndoshta se dhe shqiptar. Të falenderoj, ishte Dorian Koçi, folëm për Robert Elsin që sot do të prehet në banesën e fundit në Theth, ashtu siç e la amanet. Pak reklam dhe kthehemi në studio, flasim për taksat, TVSH-n, në këndvështrimin e opozitës, por jo vetëm me Sherifedin Sheun, vetëm pas pak.